Miq të dashur, ju të mëngjesit jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë në Intervë dhe Inner Radio 105.7. Sigurisht që e mbyllëm me çështjen e farmacistëve, ende nuk e kemi mbaruar atë diskutimin se çfarë biznesi ju do doni të hapni, por mbi të gjitha tani do rikthehemi temës së ditës, temës së javës dhe kam përshtypjen se do jetë ndoshta tema e vitit 2019, do të mbahet mend 2019-a si një nga rastet e pakta kur rastet e rralla kur vendi ynë ka shkuar në zgjedhje parakoshme, ka ndodhur paktën edhe dy herë tjera. Dhe kush më mirë se një ish drejtuesi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, deputet dhe shumë çka tjetër për Partinë Demokratike, mund ndaj sjarë këto gjëra, zoti Arben Ristani, mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Mirë se na erdhe. Domethënë tani tani u kujtova që ju i keni parë ca zgjedhje parakoshme se keni qenë 90-ën me 92-shin me PD-n, 180-or. Atëre ashtu është, kam qenë student i atyre viteve, mbaroja fakultetin juridik. Domethën isha pjesëmarrës në ato lëvizjet e para studentore të 91-shit. Që i keni hobi këto zgjedhje të parakoshme. Nuk është se si kemi hobi zgjedhje të parakoshme, zgjedhjet duhen atëherë kur ka nevojë për zgjidhje. Qartë, zgjedhjet, po jo gjithmonë kanë sjellë zgjidhje në vendin tonë, paktën këto të fundit sikur e morën qafë Partinë Demokratike këto 2017-s. E mira është që zgjedhjet bëhen ashtu siç janë programuar dhe siç kanë destinacionin për të bërë të lira dhe të ndershme në mënyrë që të japin dhe produktin e duhur. Si çdo gjë tjetër që nuk bëhet mirë, nuk jep produktin e duhur dhe zgjedhjet po su bën mirë, po su bën ashtu siç duhet, po su bën demokratike, të lira, të barabarta, të drejta, nuk japin produktin e duhur. Sigurisht, ama ja kërkuan, kanë një vit e gjysë që ja kërkojnë Lulzim Bashës, digj mandatet, e artikuloi i pari kanë përshtypjen Sali Berisha në një diskutim në pas parlamentit, pas një dalje nga parlamenti që këtu mund të djegin mandatet, pas asaj rrokni armët e ku dëgjon se çfarë. Një vit që ja kërkojnë, më në fund kret papritur doli Lulzim Basha dhe e mori atë vendimin. Bardh Kadilli na tha dje në këtë studio që dëgjoj popullin Basha, nuk dëgjoj Berishën, në kuptimin e mirë, pa shprehur antagonizëm. Çështja është, praktikisht, se po i dëgjoj atje të gjithë televizionet dhe po bëj thjesht kakofoni, dhe prandaj kam qef intervista 8-8, çfarë do të thotë djegja e mandateve, si do realizohet e shtrirë në kohë? Parimi që e kemi marrë si shtruar. Kemi shtruar, nuk kemi as kafe, as... Atere, para, çështja është që Berisha për shkak dhe të përvojës madhe që ai ka, e kuptoi ndoshta nga të parët që kjo çështje nuk do të kishte zgjidhje përveç se, pra nuk do të kishte zgjidhje normale, por zgjidhje jo normale, sepse kishim të bëni me një drejtim jo normal të Shqipërisë, me një drejtues që siç thon ka edhe probleme të psiqike dhe të personalitetit. Por kalon këtu direkt. Pra i Berisha ishte i pari që e kapi dhe tashmë kjo lloj bindje kaloi për te i dhe Partisë Demokratike, jo vetëm u bindëm brenda Partisë Demokratike që çështja donte zgjidhje të shpejta dhe jo të normale, por dhe në popull u ndje që duhej një zgjidhje më e shpejtë, madje filloi të artikuloi jo vetëm brenda PD-s, por dhe jashtë PD-s kërkesa për djegjen e mandateve. Dhe tregusi më i qartë i kësaj revolte ishte dhe protesta e fundit që Partia Demokratike organizoi, ku me pjesëmarrjen e tyre qytetarët shqiptar treguan që kishin revolt ndaj Ramës dhe donin zgjidhje speciale apo zgjidhje të veçanta, siç është edhe në rastin konkret të çështjes digjes mandateve. Çfarë do të thotë konkretisht për të ardhur tek më qartë tek ke pyetja. Atëherë çështja është që nuk është një veprim në fakt i cili parashikohet aq shpejt. Jo, nuk është një veprim që parashikohet kështu siç është në ligj apo në kushtetut. Është diçka vërtet një rrugë që nuk ka ndodhur dhe për Shqipërinë sigurisht që është për herë të parë, po besoj që edhe në botë rastet janë. Atë katërvjeçarit të parë ata reklamuan shumë reformat territoriale, shëndetësore, arsimore, në drejtësi. Gjithë ato aksionet e famshme, rilindjen urbane, pra gjithë katër vjeçari i parë u duk sikur u shty apo u kalua nëpërmjet tyre reformave. Ndërsa po shihni katër vjeçarin e dytë, Rama, pra ose fillimin e katër vjeçarit të dytë, pra fushatën elektorale apo momentin kur erdhi për në fuqi për katër vjeçarin e dytë, erdhi vetëm me tepsi dhe me timon, pra asnjë lloj programi, asnjë lloj para shtrese për para shqiptarëve për të thënë që unë të katër vjeçar do bëj këtë dhe këtë dhe këtë, se prandaj vjen në pushtet do të kesh një program.
programi vetëm ishte Tepsia dhe Timoni, ndërkohë që a më fani është dhe 100 fshatrat. 100 fshatrat është programi për gjithë katërvjeçarit të dytë. S'ka asnjë. Po mbaroi 100 fshatra. U bë prezantuar. S'ka reklamuar as gjë tjetër. Domthonë siç kishte lindjen urbane, po themi në katërvjeçarin e parë, nuk ka asnjë program tjetër. Hoqi dhe Nikon që ja bën te këto 100 fshatrat. Kështu që po të shikoni pastaj reformat janë të gjitha janë provuar të dështuara, qoftë reforma territoriale që tashmë e kanë të gjithë qartë që ishte një reformë territoriale për të shërbyer njerëzve. Legalizimi tamam. Por ishte një reformë e cila donte të ndikonte tek zgjedhjet. Reforma shëndetësore. Besoj se shihni të gjithë që është jashtë loje. Reforma në arsim poli një revoltë të madhe të studentëve dhe të pedagogëve, pra asgjë dhe aty. Reforma drejtësi për mua është totalisht e dështuar. Okej, kuptova. Dhe çështja është që kur vjen në pushtet, në rast se do që vendi të shkojë përpara, sigurisht që do të vish me një plan, me një program. Dakor? Do të treguar dhe rruga se si do ta realizosh programin, me çfarë do ta buxhetosh programin, me çfarë do ta drejtosh programin. Dhe në rast se vjen pa një program dhe sigurisht me njerëz agjamin që s'kan punuar asnjë ditë dhe improvisojnë në sigurisht në punën e tyre. Për mua dështimi është i garantuar. Okej, okay. Ndërkohë ta mbyllim këtë intervistë me kampin opozitare para një këto zgjedhjet, sikur lanca buzë të shtrëmbruara këto brenda PD-s që bët këto, ju futet aksionet për protesta dhe pastaj morët vendimin për të ikë mandatesh. Tani në këtë moment kanë një koezion aty brenda, jeni mirë me njëri tjetrin? Mua një gjë më pëlqen që lëvizja është jetë dhe jeta është lëvizje. Kështu që për sa kohë që Partia Demokratike lëviz, është parti që jeton dhe shumë mirë që lëviz, nuk është pellk, është lumë që rrjedh, do ketë ndryshime, diku mirë, diku më mirë. Le të shpresojmë paktën për aq pjesë sa kanë impakt të drejtë për drejtë në jetën tonë partitë politike, të cilat do qofshin ato. Ndërkohë, miqtë të dashur, kam përshtypjen se është momenti ta lëmë ti drejtohet punëve opozitare, Mr. Ben Ristani. Pyetja e fundit, ju dhe demokratët e zonës që ju keni nën hyqëm në kuptimin e mirë të fjalës, a u bindët që ky është emisioni më i mirë i mëngjesit? Un kam qenë gjithmonë i bindur, madje kam pasur pas e emisionin. Jo, po kam marrë për të parë, në fakt nuk ka për Randi Betja, e kam mik dhe më ka pëlqyer. Ja pra, u përpoqëm një nga një dhe u fitojmë miq të dashur dhe të vazhdojmë me ju deri në orën 10:00, ndaj ju e dini pas reklamave që ndroni patjetër me ne. Faleminderit zotë Ristani dhe javë të mbarë. Faleminderit juve.